Shqipëria ka fituar një festë demokratike që nuk duhet prishur. Me asnjë zgjatje të panevojshme dhe të padobishme për askënd. Në emër të Partisë Socialiste dhe të kryetarit Edi Rama, dua që t'i falenderoj të gjithë vëzhguesit dhe numëruesit, të palodhur dhe ju kërkoj që të vazhdojnë me këmbgulje dhe me përkushtim, me korrektesë shëmbullore punën e tyre. Durim dhe angazhim deri në fund. Çdo votë të numërohet. Me respekt të plot të sovranit. Fitoria e Partisë Socialiste është shumë e qartë tani më. Po fitoria e Shqipërisë duhet vullosur me angazhimin e përbashkët me Partinë Demokratike për ta mbyllur numrimin pa humbur kohë.